Në fshatin Sojev kanë vazhduar punimet në asfaltimin e dy rrugëve që lidhen tri lagjet e këtij fshati, një projekt i komunës që synon të përmirësojë çarkullimin rrugor. Ekzekutimin e punimeve nga afër me këtë rast e ka përcjellur lojpari i Feriza i Tagimaliu, ndërsa banorët janë shprehur se kjo rrugë e përmirëson dukshëm infrastrukturën dhe lehtëson çarkullimin rrugor. Kjo rrugë që është moti, që është një prej rrugëve të para që të kësoj lagje, që la ka funksionuar më parë, mirë po për shkak që ta quajmë objektive, se disa nuk kanë pas lëshu pejnë, rruga ka qenë e ngusht, po me marveshje, me fshatarme, ne kena rritë diri ajo që me zgjanu rrugën edhe kështu që i ka orkua dhe për me asi. Qëfar, kjo sigurisht që ka rëndësi shumë të modhe, për shkak se gjysma e fshatit ka me qarkullu këtu pari, tash që ka mu lecu edhe punën në ato në kashkolla, mos me... Në anën tjetër, drejtori i infrastrukturës Albert Bytyçi ka thënë se bëhet fjalë për një projekt modern me gjatësi afërsisht 900 metra, madje ka thënë se investimet nuk do të ndalen këtu, teksa ka përmendur investimet në ujësjellës dhe asfaltimin e rrugicave të fshatit. Kërkesë kjo adresuar edhe nga përfaqësuesi i komunitetit të këtij fshati. Po nevoja e tjera na kem se kjo të rrugë të hyrse, s'ka janë rrugë të hyrse janë krejt të rregulluar, tash me këto kjo përfundon. Mirë po, rrugët lokale, regionale janë shumë mënyrë keqe, për shkak konkurencioni që janë të larta, dhe çdo ujë që bje, çdo shi që bje, aja gjavorë në krejt i merë dhe qëtë në asfalt poshtë. Kështu që ka nevoj me intervenu edhe në për disa rrugë tjera të lagjeve. Bëhet fjallë për një projekt modern, e cila dhe të ndikoj në përmirësimin e infrastrukturës fshatit Sojev, gjithsesht banorëve të që jetojnë në rrugën Mali, por njëkohësisht edhe për vetë fshatin Sojev, pasi që është një rrugë që mund të shfrytëzohet edhe për tranzit. Bëhet fjalë për një rrugë me gjatësi rreth 800 metra dhe gjerësi rreth 5 metra, unë po besoj që kjo do të ndikojë në lehtësimin e qarkullimit të qytetarëve të fshatit Sojev. Bëhet fjalë vetëm për fillimin e investimeve në fshatin Sojev, pasi që ne nuk do të përfundojmë investimet në fshatin Sojev vetëm me këtë projekt. Nga gjatë kësaj jave do të fillojmë procedurat e tenderimit për ujësjellësin në fshatin Sojev, një projekt i shumë i pritur gjatë nga banorët e këtij fshati, po ashtu edhe rrugica tjera që kanë mbetur në fshatin Sojev gjatë vitit tashëm, do të fillojmë edhe me asfaltimin e këtyre rrugicave, po besoj që me përfundimin në ujësjellësit të këtyre rrugicave, fshati Sojev do të ketë përfunduar infrastrukturën dhe do të jetë një fshat modern me infrastrukturën moderne. Në këtë kohë pandemia është e vështirë të orientohen fondet në këto projekte. Drejtori Bytyçi ka folur për këto probleme, duke kërkuar edhe mirëkuptimin e operatorëve ekonomik për aspektet që lidhen me buxhetin. Ka qenë vështirë jo vetëm në këtë projekt, por pothuajse në të gjitha projektet, situata me pandeminë i ka vështirësuar edhe implementimin e punëve në teren, mirë po dhe kërna ka shkaktuar edhe telashe buxhetore. Gjithsesi në bashkimin në bashkëpunim me kompani që të bashkërendojmë punët në implementimin e projekte, deri më tashtë fatmirësisht nuk është stopuar asnjë projekt, mirë po tashtë jemi në atë fazën e fundit kur do të fillojmë me pagesat dhe fillojnë të shfaqen telashet buxhetore, mirë po shpresojmë edhe në mirëkuptimin e kompanive për shkak situatës krijuar dhe po besoj që nuk do të ketë ngjecje në implementimin jo vetëm të këtij projekte, por të gjitha projekteve që janë duke u implementuar në komunën e Ferizaj. Komuna e Ferizajt është përkushtuar që të intensifikojë punimet në përmbylljen e projekteve infrastrukturore në disa zona të komunës.